gjithë marrëdhënien që kemi bashkë mundemi po ata nuk i vënë llogari si fare si, si listoj hiç. Ata do dalin bllof një nga një me këtë mohabet. Tani unë nuk kam asnjë interes që të kemi aleancë me ta. Dhe që ti pasoj topin aty. Nuk kam asnjë interes. Unë kam pas shumë debate me njerëz tjerë dhe interesi që kam unë me këta është zero. Një, e dyta. Marrëdhënia ime me Eglën është marrëdhënie shumë komplekse. Shumë komplekse, e të cilën Egla e ka patur me disa prej nesh këtu. Të njëjtën marrëdhënie siç e kam unë, ka pas për shembull edhe me Ilmisën, edhe me Romeon, edhe me Ledionën po dushti. Vajtje ardhje. Se edhe me Ledionën vajtje ardhje ka qenë. Se ju afru së fund me Ledionën, me ty e shoh ndryshe. Ju afru Ledionën, pse më afru Ledionën? Kishte interes apo për çfarë u afru? Të interesat e lojës. Ishte interesin e vet. Po. Dhe ku dhe cili është interesi sipas te? Nuk dua të flas për. Jo, jo. Du më ditë, nëse dikush i afrohet Eglës, kush është interesi? Jo, nëse dikush, o Juli, ha bugveç, ajo që menoj unë në raport ty me Eglën dhe me Romeo. Eriola, nëse nuk e nëse të afrohem ty, jo më ja, marrim ndryshe. Nëse unë afrohem ty. Kush është interesi? Interesi i Eglës është që t'ju përqaj ju dy, si që mendoj unë, të futet të ju dy, ajo nuk ka nevoj me e bëkë shumë. Ajo nuk ka nevoj, po pra po është interesi i saj. Tani unë që jam aty, të kjo kategoria që ti mendoj. Edhe ty të pëlqen kjo gjë. Po që pëlqen mua? Të pëlqen kjo gjë. Po pse, ma thuj, ku është sepse një kundërshtar që e ke zgjedh dhe ke pranuar ka zgjedh ai, jeni ti me Romeo, edhe tani është futur dhe Egla. Po pse pse duhet të pëlqej më futja e Eglës kur jemi dy dhe pse më bëhet tre? Sepse ti intereson. Po pse edhe ty dhe tjetrit dhe asa intereson më shumë me u hap dega mdeg te ju dy. Ore, edhe një herë, të lutem përqendrohu te unë. Unë jam sipas jush jam te kjo dyshja. Okay. Dhe mund pësen, sepse unë mendoj që ti shef më të dobet tani Romeo, se sa Eglën. Unë qësë unë shef Eglën më dobet, si pësi... Jo, shef më të dobet Romeo. Si qësë unë shef Romeo më dobet, si të si afrojnë Eglën të kjo treshe, si më intereson të kjo treshe... Se do këndër shtarë, o Jull dhe Pik, po, ke interese dhe kur zilesh me të. Po pëse që e paska më dobet, pra si shtuti... Jo, se ti intereson me e pas lartë lojen, se si e ti nga ata që i do të shkelësh me këmë kundërshtarët, i do të fort. Edhe Romeo nuk i ke gjujt në asim moment, kur Romeo ka qenë keq, i ke shku i ke nejtë afer. Njëherë. Ske... Po njëherë. Njëherë. Njëherë, kur e ke pa keq. Një gjë, unë kur e kam pa keq me të vërtet, e kam rujt. Kur e kam pa keq me Demek, nuk e kam rujt. Sa i ka qenë keq një 5 herë, dhe në sot, një 6 herë. Po. Po njëherë i kam shku afer, i kam dhon një përqafim të letë këtu, dhe një trokitje gotash, se ishte dhe fest, e tjera, tjera. Unë e shofë që kur diskuto Egla me ty, se kur është Egla në një diskutim, ta gjumë topin. Se, po e marim me pasim topin. Ajo ta gjumë dhe ty. Ta gjumë dhe ty, se Egla, prandaj, kur flet me mu përmend dhe ty që të futin ju, sa atë do në e që të bojnë gjasht. Po, dhe ti ke interes vetëm të flasë është ti me të ju, nuk po, ma heqë, e kam pa me sy. Biseda është me mu dhe që që ndodhë. Dhe me thonë, mania e njeriut për të futë kur i përmendet emri, është kotë. Është kotë. Sepse emri këtu të përmendet, edhe çfarë u përmendën, do të më fut patjetër? Po ja, një rast tjetër. Ishim unë. Sepse ti thu, Roza, më përmend emri do futem. Jo, jo, prit, ishim unë, Roza, Romeo, kur u qiu Roza dhe i tha Eglës tak tak tak, sa po ja thoja para Rozës, po ti je një mos mirë njose dhe do i listoja fakte që i listoj Roza. Dhe ti më themu, le mos u merr, le mos u merr, ça i jep zë dhe u fut Roza edhe i rat njëta gjëra do i thoja. Pak më shumë, ama pak qërënësi ka. Do me thënë e shofë që kur është drejtimi në bise, do me Egla, do me Romeo, do me umar vetë ti ullë, do me umar Egla me ju dy, do me... Po me Rela, pëse s'pranon ti tjetën që kur ishte duke folti me Romeo, dhe unë asë nuk nërhyva asë një gjë, po kur unë nërhyvi Egla, unë u futa i thash mos nërhyvi, se ashtë biseda atyre, mos nërhyvi. A është kjo e vërteta? Po një rast një në një milion ndodhë. Më falë, cili është rast i tjetër? Edhe që më the mu mos ndërhy, kur në dëvërtet isha unë një sedë, më the pastaj edhe fetë kërkën djesë. Jo, i thash Eglës i thash mos ndërhy. Pastaj pa, pëse ndërhy. Sepse nuk kam rrug tjetër me ty, më Eriol, ti thu, pëse më thu mos ndërhy? Po zhvilloheshin, po isha në bisedë, nuk është se u futa mrapa. Ti nuk është se ti bën dhe i veprim tjetër fizik që të blokon dhe pamjen. Se po flisja do e sjaroja atë, se kotë si isha futa, ashtu si që po sjaroja ti e gjithë dhe nuk dërinë. Tani ty nga sot, nuk do të futem në mon asë një bisedë. Zero bisedë. Nuk para jemi futë.
Jo, jo, para jemi fut, pra, se ti te pëm thu. Shumë pak, shumë pak. Unë nuk do të nërhyjmë asë një bised. Dakor, në asë një bised. Dhe ti mus nërhyjmë më asë një bised ma. Absolutisht. U përmen Superman emri. Se ty, kur bëjnë bised me ty, mund përmeni. Unë ku ta shof të arsyshme, a, po kjo së shfer, pra të shi. Se unë e di se ku e qoni ju të tre, prendaj thema është kjo cikli. Ok, me e keme mu, pra, të rejku pekur. Nuk është se ka me ty. Po me mu e keme, se qa? Po që pranojni ajo, e hef degën sa të ty, do me thënë. Po zemërime, si me ndonë ti, kur ti e duke folë me ty dhe të më përmeni mu një herë, të futem unë, qa të bëj? O, Jul, nuk është përmen, po të rasti i Vaskës që më thepë se rrenë, dhe ajo po thoshtë, jo, s'du me folë me ty, du me folë me këta, atë të tha, tekstualisht. Unë të rritë është i të dëgjoj se si flet tjetra për mu, se si më vëgrada, mu nuk ja lejoj, më kush është ajo. Po mirë, po kur të flasim me ty dhe të përmeni mu të ty, apo të mështu? O, Jul, mos të bohemi fëmi, po pys pra? Kuna prek, pa tjetër që po. Po ashtu i bime ndërprej bisedat me zemrën. Po normalit ndërpritën, se këtë do një jutë mos ndërpritët, se keni interes vetëm të një një tjetëri. A, normalit që ndërpritët, okej. Po, se i po jetojmë këtë shpi, nuk do rrim një ije. Okej, dakord, atjerë do nërhim, bro. Po, pa tjetër, ku ta shofësh që të prekesh, apo prek diqka, pa tjetër që ndërhim. Si ti, si unë, si tjetër, si tjetër, mund nuk më interesën alianca Alianca që amendon rikja, se si marë të rute kërkujtun. Thjesht, që pasoni topin, unë këto e kam bindjetimen, kaqë. Edhe keni interesat të tre. Le, se ma është mërzitur të shirë, Jola, dhe të shirë, zdi si me rëglumë.